Ata janë familja më kull në krye qytet duke në përcjell gjithmonë në rjetin social, një portret familjar plot gëzim dhe harmoni. Jemi vetëm një ditë pas kremtimit të Pashkës Katolike, fest që për familjen Boçi ka një rëndësi të veçantë. Në fakt, nuk janë vetëm festat e besimit katolik të rëndësishme për ta, por në vetvete të shkuarit në kishë dhe ruajtja afore në vazhdimësi marrëdhënien me Zotin, për ta është thelbësore. Qershia e festimeve dhe lutjeve në kishë janë dy fëmijët e tyre, Kiara dhe Lionel, të cilët teksa qëndrojnë për para Krishtit tregojnë pafajsinë dhe paqen hyjnore. Çifti Drilona dhe Kristian na kënaqin jo vetëm me fotot e publikuara nga festat fetare, por dhe udhime që organizojnë si çift dhe familje. Ndonë se nën prej vitesh, Drilona na tregon se i bën të gjitha dhe në mënyrë të përsosur. Qoft prindërimin, qoft grua në karrierë, e qoft gruan që ka hobe për tej punës dhe familjes. Duket se ishmisi dhe juristja, ka debules jo vetëm për të bukurën, por dhe sportet e përvjetorët. Drilona do të na tregoj sot në ABC e pasdites më shumë për lidhjen që kanë me kishën, udhëtimet e sportet, por dhe se si është një ditë e saj në familje dhe punë. Pashkët e ju, më tregoj pak të lidhjen me besimin, me festat, si kanë ardhur këto Pashkë, edhe faleminderit edhe një herë për vezën edhe për dedikimin. Të lutem, kënaqësi. Pashkët gjithmonë vinë bukur tek neve, pasi Pashkët dhe Krishtlindjet janë dy festat më të rëndësishme për neve, për katolikët më sakt. Është një fest që neve e presim me padurim, bajmë kreshme në rreth një muaj e gjysëm para, me të gjithë gjërat që duhen bajtur. Kreshma realisht është periudhë sakrifice, është periudhë reflektimi. Neve duhet kuptojmë shumë mirë ku jemi, çfarë kemi bërë, të gjithë gjërat që kemi mbi vete, më kupton? Dhe është një periudhë që normalisht reflektojmë shumë. Është një periudhë që po ashtu ka edhe paqe në shpinë tënde, e ndjen si një muaj të rëndësishëm që mezi e prisni, sigurisht. Se lidhja me fenë është personale, edhe ne për fat në Shqipëri kemi harmoni fetare, po te ty si ka lidhur kjo lidhja me besimin, me traditën, tani si një mami shtëpiake që kujdeses për çdo fest? Lidhja me besimin tek unë ka lindur që kur nuk mbaj mend, që kur kam qenë vogël, që kur kam qenë fëmijë dhe është ka filluar të ushqehet nga prindrit, pastaj ka vazhduar të rritet dita ditës, deri sot që une e trashgoj dhe e kaloj tek fëmijët e mi. Është një periudhë realisht shumë e bukur, pastaj ringjallja e Krishtit për neve është dita që neve realisht festojmë, pastaj është momenti i festës. Për shembull, këto festë të personalizuara ndahen detyrat në shtëpi, fëmijët përfshihen se është edhe një festë familjare apo? Është festë familjare dhe momenti i bërjes së vezëve madje është moment kënaqësie për fëmijët, sepse ata përfshihen në bërjen e vezëve bashkë me mua. Edhe çdo vit i dekorojmë ato me ngjyra të ndryshme, me jemi tani në këtë modën e vezëve për tetë kuqes, fëmijët argëtohen më shumë, bëjnë personalizime, më trego pak. Patjetër, fëmijët bëjnë personalizime, madje këtë vit Kiara kishte një ide shumë të bukur. Bëri disa bojra në, domethënë, ngjyrosje vizatime në letër, në letër, dhe në momentin që i bëri të gjitha këto në letër, i mori mbështolli vezën me një letër. E hodhin në ujë dhe kemi mbajtur për disa kohë dhe ajo ishte u bë shumë e bukur se ishte gjithë ngjyrat e ylberit në vezë. Fantastike fare. Kështu që një tjetër mënyrë e jashtëzakonshme se si çdo antar i familjes të përfshihet. Ne e pamë edhe në insert, duket që edhe në mediat tuaja sociale gjithçka është tema e kuruar por dhe shumë njerëzore. Sa vëmendje të merr Instagrami, e rritur nga fashioni, nga dizajni, nga pasarelat e bukurisë, tani në industrinë tënde, drejtësia, një profesion pa ashtu serioz. Si ja bën me të gjitha? Përpiqem të gjej kohë për të gjitha nga pak, të gjitha kanë vendin e tyre. Ja, syri keq, edhe më tha normal, ka si problem. Në fakt, syri keq se është bërë për mashallah sot, edhe ja, ravati, e këtë e këpucët, po nëse do, mund të mbajmë dhe atë dhuratë. Ska problem. Nga Drilona, e, beson të syri? Unë besoj shumë. Besoj. E shikon? Besoj, ndodhë.
Na marrë që të liga tha se s'na latë një sekundë rehat, po jemi në regull. Ta një si ja del me të gjitha pikërisht në këtë moment kulminant, tha njëra nga shpia, ah, moj Drilona dhe papra vathe. Përpiqem realisht e dal me të gjitha, thjesht jam shumë organizuar. E njës ditën me shumë energji. E njës ditën duke vajtur në palestër, e cila është pjesë e rutinës time tashmë prej 10 vitesh. Njës herët ajo, Drilon? Njës palestra herët, jemi nga... Në 7.30. Në 7.30 më gjesë? Në 7.30, po. Seriosisht e ke? Nuk kam zgjidhje tjetër. Duhet ta mbyll në mëngjes që të vazhdoj gjithë rutinën tjetër të ditës, pasi një pjesë të ditës mazë, një pjesë të mirë të ditës madje mazë puna. E di pse të pyeta si ja del se ti ke kolege po ashtu vajza të bukura të suksesshme, po edhe në industrinë shqiptare, gjithmonë njerëzit janë të dyzuar, ore do bëjmë karrierën, ore do bëjmë fëmijë, o do martohemi, o do rim beqo. Ti duket sikur i ke arritur të gjitha këto. Ti je një mamë dy fëmijëve, menaxhosh dhe ata kanë kohën e tyre, ti përgatitesh për shkollë, ti je një bashkëshorte, ti je në krye të një investimi personal, ndaj të thash si ja del. Ka pasur me raqe personale, a do t'ja dal dot në nisje të herës, për shembull teksa kurorzua dashurinë, erdhën fëmijët, fëmia e parë, në çfarë moshe ke që ti djali kur ka ardhur? Shumë e vogël. Shumë e vogël. Si je për këto sugjerimet e shtazanive të ershme, nëse mund ta them kështu? Shikoj, kjo është një zgjedhje, kjo është një zgjedhje personale. Realisht është zgjedhje personale dhe nuk mund të jap një opinion ose një mendim se çfarë duhet të bëjnë të tjerët, pasi është një ndjesi që gjithë secili duhet ta përjetojë. Ka pasur milion pikë pyetje ndikuar edhe nga rrethi social. Tek në rastin tim konkret unë do të thoja, mua më ka ndikuar shumë për mirë dhe realisht jam shumë e lumtur që unë e kam mbyllur këtë cikël tashmë e re, dhe fëmijët tani unë i shikoj si shok të dy. Janë të dy të rritur, i shikoj si shok dhe tani vazhdon puna, vazhdon karriera, sepse dhe ata kanë hapësirat e tyre dhe ata tashmë nuk është se e kanë të nevojshme atë kujdesin tim non-stop aty për të qenë pranishme. E kemi kohën të ndarë, e dim shumë mirë se kur jemi me njëri tjetrin, Organizohemi dhe në rastin tënd ka qenë diçka që e ke superuar, le të themi me sukses, jo për të bërë qefin, por thuaj që ja kam dalë dhe ndoshta tani e menaxhon më kollaj edhe pjesën e punës. Ata janë rritur, djali vajza tani sa vajtën? Djali është 14, vajza është 10. Shokjetë, djali tani është bërë vërtet shokjetë dhe besoj që ndoshta edhe kur i shohim bashkë nuk e beson njëri që e mami. Thonë që është motra. E vërtet. Në çdo vend ku prindrish ke sjellur motrën. Ose kur dalim bëjmë shopping, është shumë e lezetshme sepse ai gjithmonë e shijon këtë moment. Ne dalim për të bërë shopping dhe në çdo moment i thonë, e shikon sa bukur, është nisi shumë e mirë që të zgjedhim motra atletet, tutat, veshjet, edhe ai që i shikon, nuk është motra, është mami. Leonini dhe Kiara, në fakt, edhe ata që po pyesin tani, është mami? Po, kështu që mos pyesni më se është mami, edhe tha, djali vajti 14, vajza Kiara, mos gaboj? 10. 10 vjet, kështu që mund t'ja dali dhe mund t'jenë së bashku. Ata kanë dhe media sociale, kanë dhe hapësira të tyre të mediave sociale. Si keni qenë në këtë diskutimi familjar për të pasur apo jo fëmijët media sociale? Unë jam pro rrjeteve sociale, sigurisht, por që duhet të kenë absolutisht në mbikëqyrje. Për shembull, Instagramin e vajzës e menaxhoj unë. Okay. Instagrami i djalit ka filluar të menaxhohet nga ai, po ka filluar tani. Deri tani e menaxhonim neve. Do të thonë gjithmonë jam për mbikëqyrje deri në një farmoshe, pastaj sigurisht që mund të vazhdojnë vetë. Por pse jo? Nuk shikoj një arsye për të mos hapur rrjetet sociale për fëmijët. Energjia në mediat sociale, u shkruajnë shpesh bashkëmoshatarët, kërkojnë sugjerime, ndoshta edhe te ty, si është kontakti me ndjekësit, se ti ke ndjekësit e tu, ke komunitetin tënd që është gjithmonë aty, më trego pak raportin tani me ata që të ndjekin dhe duan disa sugjerime apo këshilla prej teje. Si është ky raport me publikun online, nëse më ta them kështu? Mund të them që kam një raport shumë të mirë. Mund të them që marr një kohë të mirë për të përgjigjur gjithmonë kur ka nevojë për këshillat e mia, për sugjerimet e mia, qoftë në disa raste edhe për ndihmë kur kanë pasur nevojë për diçka të ndryshme, nuk e di tani. Kanë pasur suportin tim. Janë më shumë pyetjet e drejtuara nga mama, që lidhen dhe me fëmijët, janë më shumë të punës tënde, të drejtësisë, të fashionit, të modës. Më shumë janë në lidhje me punën. Janë në lidhje me punën. Tani ti ke provuar dhe të bukurën, ke provuar dhe konkurset e bukurisë, tani në industrinë tënde, drejtësia është po aty. Nata me ditën kur i krahason, si kanë peshën të ty, jam kurios. Je penduar për diçka, do doje ta bëje prapë, më trego pak. Janë realisht dy fusha shumë të ndryshme. Le të themi që Fakulteti i Drejtësisë më ka ndihmuar goxha për punën ku unë jam sot.
qoftë nga ana organizative, qoftë nga ana e dokumentacionit, qoftë nga ana ligjore, dhe me thënë ka shumë pika ku më kanë ndihmuar. Sigurisht pastaj edhe pjesa e administrimit, burimet njerëzore sot ne e dim që është një nga pikat më të vështira për të menaxhuar. Dhe realisht është një deg le të themi që më ka ndihmuar shumë për këtë pjesë, për ta drejtuar edhe për ta çuar aty ku është sot. Po ti ke edhe një konkurrencë në shpirt, se dhe bashkëshorti yt në Instagramin e tij është një model, her pas here ju ngatrojnë kush është modeli në këtë mes, ka një luftë, kush vishet më bukur, kush ka garderob më mirë, më trego pak si është lufta burrë grua për Instagram. Unë do thoja ndryshe, në fakt nuk është luftë, por e thash me shaka ti më një. Është ana pozitive që kam pasur gjithmonë suportin e tij dhe kam marr shumë gjithashtu nga ai. Pasi unë kam qenë shumë e vogël kur jam njohur me Kristianin dhe duke qenë e vogël kam pasur fatin dhe rastin që unë të mësoj nga Kristiani. Dhe ja ku ke dy gjëra që ti vërtet thua është personale, po janë raste të suksesit dhe u prandaj të pyes, jo vetëm për shazanit e ershme, por edhe për një lidhje të ershme. Mos gaboj keni pasur një diferencë moshe, jeni diku plus 10 vjet në raportin tuaj. Po. Receta nuk ka, se ju jeni tashmë të lumtur, po kanë qenë fillesa edhe në aspektin e njohjes problematike, jo mosha, jo unë jam e voçkël, këto stereotipe që ndërtojnë shoqëria shqiptare? Ka qenë dashuri me shikim të parë dhe... Se mos ka qenë me të dytën, jo me të parë. duke qenë që ka qenë e tillë, nuk ka pasur shumë pengesa nga sigurisht familjarët e mi kanë qenë pak skeptik në fillim edhe si çdo prind që vajza e tyre është shumë e vogël, ka mirakun e vet, edhe ata thonin që po prit të rritet pak vajza shumë e vogël, por vajza vendosi vet. Dhe kur një vajzë vendos vet është pafund e lumtur kur nuk çan kokën se çon njerëzit apo dynjaja apo këto diskutime tipike. Është çështje fati, është çështje fati, por në rastin tim do të thoja që realisht jam pafund e lumtur dhe jam mirënjohës e Zotit që kam një familje të tillë. Okej. Okay. Dhe pastaj historia e dashurisë tan tek lufta për feshën dhe jo vetëm. Ka qenë gjithmonë suport i jashtëzakonshëm? Jeni gjithmonë ndani gjithçka bashk, çdo shqetësim pune, se po ashtu di dhe ai nuhatin për drejtësi e ka po njësoj, jo vetëm për feshën, që jeni bërë bashkë në çdo drejtim, si ka mundësi? Jemi partner in crime. Kristiani është mbështetje shumë e fortë, siç e thash, dhe gjithashtu më ka ndihmuar dhe me ide të ndryshme kur më është dashur për sa i përket punës time. Dhe ka qenë realisht suport i jashtëzakonshëm. Je ti ndonjëherë kontrolluese e Instagramit të tij se tani njëri i veshur, i kuruar, ç'bën, kush i shkruan? Never. Kjo është si kanë qenë. Kjo është madje do të thoja që kjo është sa ai do të futi duar te Instagrami jot, se ka marr një vajzë që është super yll, më lejo ta them kështu. Faleminderit, shumë faleminderit. Unë do të thoja që një nga arsyet e marrëdhënies tonë, do të thonë që ne kemi një marrëdhënie kaq të shëndetshme, është fakti që neve nuk futemi tek njëri tjetri. Sepse në momentin që ti do të kontrollosh diçka tek partneri, do të thotë që ti nuk e ke besimin tek ai. Dhe besimi dhe respekti tek neve kanë baza shumë çëndosha. Po duket shumë e bukur ta dëgjosh kështu, po kur jo, ke realisht... një partnere copën e yllit është shumë e vështirë ta menaxhosh. Po sepse ai e di shumë mirë që unë jam aty për atë. Ah, okay. Ja ç'bën dashuria tha Erban mbaroi fund ky muaj. Dhe ky është çelësi ndoshta një nga të një harmonie në çift, të sugjeron këtë shmangin e xhelozisë, këto kontrole që bën her pas here, kush të shkruaj ti, pse të shkruaj ti. Realisht e sugjeroj shumë. E sugjeroj shumë pasi mendoj që xhelozia sigurisht pak duhet të ketë, sepse nëse nuk ka pak, pastaj nuk ka më interes tek partneri, por xhelozia në dozat e tepruara mendoj që bëhet shkak pastaj divorcesh dhe kthehet në një marrëdhënie toksike. Do të thoja. Kur ishte e publikut ndaj jush, ka pasur një moment që ke thënë Drilon, duhet ta stopojmë, ndoshta edhe bashkëshorti ke thënë nuk duhet postojmë kaj shumë, ndoshta edhe syri, ravathi këtu, po diçka tjetër. Ka pasur një moment që ke dashur kur ishte e publikut të mos e kesh me vete, edhe pse është e pashmangshme? Ka pasur, sigurisht që ka pasur. Ka pasur periudhat jetës time ku nuk e kam dashur fare vëmendjen. Se dashma juaj mori vëmendje të jashtëzakonshme, pastaj postimet po ashtu marrin vëmendje. Patjetër, ka pasur, siç e thash, periudhat jetës time ku nuk e kam dashur fare vëmendjen e publikut dhe un jam natyrë që realisht dua t'i bëj gjërat mirë dhe pasi t'i bëj, atëherë të gëzoj le të themi arritjet e mia bashkë me njerëzit e tjerë. Domethënë, nuk jam personi që dua ta ndaj çdo gjë step by step. Hap
hap pas hapi me njerëzit të tjerë. Kështu që sigurisht kjo pjesë pastaj ka ndikuar për të mos dashur për të qenë gjithë kohës e pranishme në rrjetet sociale. Për të trekuar pushimet, festat apo gjithçka çfarë ndani në çift. Njëja juaj ka datuar kur ti fillove të bësh e famshme për ne apo më herët? Jo, shumë herët. Shumë herët, shumë herët. Okay. Dhe pastaj, kur u bëre famshme nga eventet e Bukurisë jo vetëm, ka qenë gjithmonë aty, ishte gjithmonë suporti jot, si është të japësh suport, të mbështesësh njeriun që do? E ke pasur krah në çdo vendimarrje, të paktën në fillesat e tua? Është fat i madh, realisht që ta kesh suport edhe ta kesh krah partnerin e jetës tënde. Unë fillimet e mia, sigurisht ka qenë shkolla, dhe pjesa e shkollës ka qenë... Kristiani ka qenë nisma ime që më shtynte gjithkohës dhe më thoshte ti duhet të bësh çdo gjë që të fillosh dhe të ecësh me hapat e tu. Dhe kjo ka qenë një fjali që më ka tingëlluar gjithkohës në vesh dhe isha gjatë gjithkohës që thoja me vete, ok, unë duhet të eci vetë. Sepse sigurisht që kur ti lidhesh, fejohesh, martohesh në një moshë të vogël, nuk është se... Ma ke thënë 1 milion herë, sa vjetë që ke qenë e martuar? 17. Okay, e fejuar 16. Okej, okay, tani pas ka të drejtë. Nuk thuhet sepse nuk lejohet. Ke të drejtë, po ama sa herë ma ke thënë fjalën me fat dhe e lumtur, kështu që punë madhe fort për atë 16-ën se të gjithë të mirat të kanë shoqëruar dhe e bekuar me dy ije, patjetër edhe me bashkëshortin. Vërtet si u martove 17 vjeç e bëra, e bëra. Tani njerëzit, orë Ermal, jeni të reziu, keni gjysëmore që flisni me kode. Po, vla, 17 vjetë është martuar. Tani besoj, çdo 10 vjetë ju keni ndarë mëndjet, bëni ndo një gala, se kur martoj shajqeret, me ndonë dasma çdo 10 vjetë, apo? Kjo i rituali si është kjo? Si duket? Si duket që po. Si duket ashtu e kemi nisur. Unë mendoj që po, kështu që bëhet fest. Jeni romantik të dy, a i peshon më shumë, ti peshon më shumë. Kush kujtohet më shumë për zëmën në përvjetore, në data dashurie, personale? Gocat mbajnë triumfin apo ta kalon ai kësaj radhe? Romantik jemi të dy, sigurisht që gocat mbajnë triumfin gjithmonë sa i përket datave, por që Kristiani është një romantik shumë i mirë. Është detajist shumë i mirë. Okej, ka pasur një dhuratë që të ka bërë dhe së ka pëlqyer, a jeti drilon një vajzë ta grin zëmrën kur sqerçet diçka ta thua troç apo i bie pak nga kina për t'i thënë zëmër mos guxot ma marrësh me herën tjetër? Ndodh që i bie pak nga kina. Ka pasur disa raste kur o zot, imagjino ti ta nxin jetën. Kur për blinte dhurata, sa herë lëviste, sa herë kishte ndonjë udhtim dhe nuk më kishte njohur akoma mirë se çfarë unë doja. Po, fillesa gjithmonë kam pikë. Sigurisht. Dhe vjen një moment dhe i them, zemër të lutem, mos më bli më. Nuk dua dhurata. Pastaj filloj të kuptonte sigurisht se çfarë më pëlqen. Un jam person realisht shumë i thjeshtë dhe jam vajzë që nuk dua të kem asgjë, qoftë në veshje, qoftë në bizhu, nuk dua të kem gjëra që janë që përtasin më të madhe ose që janë të rënda. Jam shumë minimaliste në stil. Dhe kjo gjëja u desh pak për të kuptuar. Ti je minimaliste, ama shumë vajzat e industrisë, të muzikës, të ekranit e bërtasin këtë gjën. Edhe si njëri që je lidhur me estetikën dhe me të bukurën, me fashion, si të duket kjo mania e personazheve të ekranit që duan ta bërtasin, që un kam, që veshja ime bën mira euro? Është një prioriteti kjo, është shenjë që ndoshta s'kan pasur dikur dhe tani kanë? Si shikon këtë manin për të bling bling, për të shkëlqyer dhe për të bërtitur brende? Nuk di të them me saktësi sepse është eksperiencë realisht shumë personale. Jo, është eksperiencë shumë personale dhe është çështje shijesh. Do të thonë një vajzë i pëlqen të ketë bizhu shumë të rënda, të vëj, do të thonë një veshje që mund të jetë shumë e ekspozuar e të gjitha me radhë, ndërsa personalisht do të thonë preferoj që të jem e përmbajtur në ato veshje. Dhe sigurisht do të thonë fakti që ti je minimalist nuk do të thotë që ti ke veshur një veshje që nuk bie në sy. Përkundrazi, të vishesh minimalist në konceptin tim është akoma më e vështirë se sa të jesh bling bling. Po, angatrojmë ne kekun me byrekun, e thënë në mënyrë popullore, ndërsa e thënë në mënyrë televizive, oraret me vendin, me eventin. Ka erë pasere një ngatres të stilit me okazionin ku je? Kemi pasur vite më përpare dhe themi kemi pasur goxha, por kemi filluar të edukohemi. Kemi filluar të edukohemi shumë mirë dhe nuk i ngatrojmë oraret dhe veshit si pas vëndeve, sepse më përpare realisht nuk më pëlqen të fare fakti që shikonin vajzat e reja në mes të blokut, në pikë të mëngjesit, të veshura me taka. Tualeti, tualet. Po, gjë që
realisht në vendet të tjera ti nuk i shikon fare dhe nuk ka pse, domethënë. Tani njëri 14, tjetri 10 i patshëm jetë. Faleminderit. Djali është në moshën kur ndihet një burr i vogël, adoleshent. Ka disa pyetje që si mami të kanë shokuar, thua zot çfarë brezi po rrisim të përballur me teknologjinë, me internetin, me shoqërinë. Disa pyetësore të tyre ndaj mamit që i ke thënë shko pyet babin. Si është ky raport kur tani fëmijët janë rritur dhe janë në hyrje të adoleshencës, si është një moment dhe i vështirë, besoj se duhet ta menaxhoni të dy. E vërtet, e vërtet. Unë me fëmijët kam krijuar realisht një raport të mirë, le të themi, dhe kur them të mirë, flas si marrëdhënie. Dhe prapë ekrani tani thon, pse ka fëmijë, po ja thash, pra po ka dy, vazhdojmë. Ç'të bëj? Po. I kam dy. Atëherë është marrëdhënie, po të thoja që është marrëdhënie krijuar me baza çëndosha. Kur kanë qenë pak më të vegjël, kam bërë një mami deri diku të rrept. Për shembull? Për shembull, si Trilona e rrept dhe me nerva. Dhe për çfarë mund të jetë? O ma du të dalë sot me shokët, jo? Me orare? Jo, kur kanë qenë të vegjël, nuk. Okay. Kur kanë qenë të vegjël kam pasur rolin e një mami të rrept ku kanë qenë të prirur për të bërë detyrat e shkollës, kurset kuni i çoja i kam fëmijët e mi kanë marrë pjesë në shumë kurse të ndryshme, pra për kanë të qenë kuptuar rigoroz në orare dhe në kurset tjetër, të caktuara. Patjetër. Për mua oraret janë një nga gjërat, domethënë është një nga gjërat më të rëndësishme që fëmijët duhet të krijojnë në karakterin e tij, pra të jetë korrekt. Dhe këto janë ndërtuar ndër vite kur ata kanë qenë të vegjël, ndërsa sot që flasim, realisht kam një marrëdhënie si shok me ta dhe mendoj që jam një shoqe e mirë për të dy. Me vajzën kam një marrëdhënie më lozonjare. Ja, të ndarë gjëra si tipikisht goca me babin ti me Lionelin, apo? Janë ndryshuar balancat, varet? Jemi një katërshe e mirë. Okay. Jemi një katërshe e mirë. Nuk kam dasi kështu. Por, mund të them që goca është pak vajza babit. Okay, po gjithmonë janë. Për shembull, nëse Lionelin do të vinë një moment të thoshte, o mam, kam njoft një gocë, si është ky momenti kur zemra ti është shkret normale të doj dikë? E ke menduar, ke filluar ta mendosh? Sigurisht që e kam menduar dhe sigurisht që e mendoj si një koncept shumë normal në momentin që do vi. Dhe Lionili është në moshën që ndan shumë sekrete me mua dhe për këtë jam falënderues si Zotit që un kam arritur të krijoj këtë lloj marrëdhënie me Lionelin. Ai është fiks në moshën që më vjen të qesh ndonjëherë me sekretet e bukura që ai më tregon, sekretet e moshës. Ndërsa Kiara pastaj është akoma 10 vjeç, është akoma e vogël. Jo, Kiara nuk e përfshin fare të bisedë. Kush sot nga të dy, ej, kjo është mami im? Kush është i vetëdijshëm apo e vetëdijshme që ka një mamë mbyll të njohur, të famshme apo të dy? Janë të dy të vetëdijshëm. Lionel i burrat pak më shumë. Ndërsa Kiara është më shikon gjatë gjithë kohës sa i përket pjesës së outfiteve. Edhe thotë që unë do bëjmë një fashion designer. Okay. Mua më pëlqen veshja jote. Hajde, do të thënë bëjmë zgjedhjen e outfiteve së bashku, marrim pjesë në. Të ka surprizuar ndonjëherë për ndonjë kombinim apo ndonjë propozim ke thënë ka që vogël dhe po më si në shije fantastike, po, shpesh. Shumë shpesh sepse bën kombinim edhe me veshjet e mia. Duke i marë për shumbull një shalë që mund tjetë ajo e përdorë në formë fustani, ose veshit të ndryshme që realisht i ka përdorë dhe unë kërë e kam parë jam surprizuar, kam thënë wow, dhe së fund mi ka përdo një krim të vetin të cilin unë jam vërë në altar. Imaginoj, kështu që për cilët gjëja në mënyrë shumë fantastike nga brezi në brez, po ajo është e vetëdijshme për mamin e fashëm, por edhe babit ja bën qefit, që mos ndihet babi i përjashtuar nga biseda se kemi përshëndetur. Absolutisht, babin e ka shokun më të mirë. Shokun më të mirë. Drilona më ka nisur disa këngë, dëgjojmë pak se u futëm në bisedë, iku gjysëmore, më tha Ermala, mas se kam qefto intervista, po gjysëmore ikën dhe kemi haruar edhe këngët. Kënga e parë në fakt kishte të bënte me një moment shumë të veçantë që ne nuk e gjetëm dot audio, por që kishte të bënte me Atëherë, është një këngë të cilën e ka kënduar Lioneli. Okay. Dhe për mua realisht ajo është një këngë shumë e veçantë dhe ruaj me shumë fanatizëm. E ka kënduar në ndonjë event? E ka kënduar kur ne kemi bërë festën e 10 vjetorit dhe është një këngë që ka qenë dedikuar vetëm për neve dhe është një këngë që ne nuk e publikuam asnjëherë. Sepse donim që ta mbanim ekskluzive vetëm për neve. Okej, okay, mirë, paska që një dhuratë fantastike besoj ndoshta më e bukur në atë mbrëmje. E kujtoni pas here, uleni shikoni videokasetat apo jo, jeni fanë? E kujtojmë shumë shpesh. Okej. Okay. Po kemi këngë të tjera. Po kemi. Ja dëgjoj tani. Pse tërmion, çfarë të sjell kjo ndërmend? Ne filluam të kërcejmë bashkë, nuk e di nëse është në një deja vu vere, ultimesh apo jo. Është një këngë të cilën e kam dëgjuar në rinin time. Kam përcyer pafund me këtë këngë, më sjell në mendje vetëm çaste të bukura dhe tashmë vazhdon
tradita, duke e kërcyer sa herë jemi happy me Kjarën. Okej, okay, fantastike fare. Edhe kështu që edhe në shit muzikore mami që kemi bër njësoj me ultimet si është beteja në shtëpi, kush vendos më shumë, fëmijët janë pro apo kundër një lokacioni, ju katër veta që duhet të vendosin për një ultim të radhës, si është beteja në shtëpi? Atëherë se përket ultimeve, mendoj që vendimet e ultimeve ja kanë lënë qafës. Si mund të mos flisja? E flet vetë. E flet vetë. Të ka motivuar si këngë pasere? Ka qenë një këngë motivuese? Shumë. Ka qenë një këngë motivuese dhe që më ka shoqëruar për shumë vite. Është një këngë, duke thënë, le themi që unë e dëgjoj shumë shpesh dhe e kemi bërë si kolonë zanore sa herë marrim ultime me mikeshat e mia. Dhe Woman Power. Një zonjush që bëhet zonjë, edhe si zonjush si zonjë është pashtu shumë e bukur, shumë e sukseshme. Është prej e luftës brenda gjinisë, thuhet që grat me grat, vajzat me vajzat luftojnë veten më shumë se sa një burr ndaj një gruaje flas në biznes. E ke ndier ti këtë paragjykimin në më çdo bëj Drilona, kur u bë kjo, pse u bë ajo, a do ja dalë, a do dështoj? Ke ndier paragjykimin në lëkurën tënde për shkak se do t'ja dalësh ose jo? E kam dirë realisht në shumë raste, por që mund të them me plot bindje që më ka rritur. Më ka rritur dhe realisht më vjen shumë keq që vazhdon, le them, unë po flas për Shqipërinë, po vazhdon të ketë luftë mes gjinisë. Brenda grave edhe gocave, se kjo terma femra do na sulet do një që bën kauzat feministe, por ka ende një luftë underground në nëzë mes gocave dhe grave në biznes dhe jo vetëm. E di, po e di, ja dëgjoj tani. Tek unë për shembull të mbyll syt, kjo këngë më kujton vetëm ndonjë dallgë deti. Bravo. E shikon kaq e thjeshtë. Pas perëndim, o Drilona çna bëre se jemi në kusht në emision. Kaq e thjeshtë. Më kujton gjithmonë detin. Je shumë e keq, unë jam live çdo ditë dhe ti më sjell këngë deti mua. Po jemi para, jemi përpara. E kemi verën përpara. Po, po, po. Po ta kishim lënë pas. Të justifikoj. Do ishte e të mërshme. Ke një lidhje të bukur me detin, e përqen detin, verën, apo e njëriu i dimrit, si e në shjetët tua? Jam njëriu që e dashuroj detin. Mm-hmm. E dashuroj detin me çdo gjë që ka brënda, sepse mendoj që të gjithë romantikët detin e duan më shumë se malin. Janë pushime të gjata, apo për shkak të impenjimeve ai 15 ditë jo, që i famshëm? Jo, për shkak të impenjimeve realisht bëjmë lëvizje. Do me thënë, mund të kemi disa javor, do me thënë, me javë. Një javë në një vend, një javë në një vend tjetër, shkëputemi, kthehemi në Tiranë, lëvizim prapë për shkak të impenjimeve. Okej. Okay. Se tani më kujtove, Bjonde, Brune, kush mendon se të shkon më shumë? Brune? E the. Okej, okay. Në rregull. Dhe një tjetër melodi, nuk e di ku do shkoj me sy hap apo me sy mbyll, po e dëgjojmë një herë gjatë gjem pak. Kjo është realisht një këngë shumë e bukur, është një këngë e pavdekshme dhe është një këngë që ka shoqëruar të gjithë marrëdhënien time me Kristianin. Një marrëdhënie e cila duket sikur ka fluturuar, si është të kaloj më shumë se 10 vite kaq shpejt, si kanë ardhur te ty? Si ke ndier fare? Kush e tha? Jo. Dje u njohën. Dje u njohën. Kush e tha? Thuhet që me kalimin e kohës venitet ndjenja, pasioni kur vin fëmijët, si është në fakt? Ne e beqët që s'dim gjë dhe s'marrim vesh këtë punë. Sa duhet të luftosh për t'ja dalë edhe pas 10 vitesh, 15 vitesh? Nuk do e thoja që gjërat zbehen, do t'a thoja që gjërat forcohen. Mm-hmm. Sigurisht me ardhin e fëmijeve ke një thesar aty afër dhe është realisht një marrëdhënie që vetëm vjen dhe forcohet. Dhe në qoftë se ke parasysh floririn ose diamantin, sa më shumë të qëndroj, është më shumë dhe i rritet vlera. Të lutem shumë. Celoze për të bësh ndonjëherë se është i palestruar, trupin e ka për mashallah, hedh foto, e ngacmoj ndonjëherë, jo? Je bërë ndonjëherë celoze ekstreme? Sigurisht që jam bërë. Sa të thoje jo, se thash Drilona nuk je bërë, ë? Sigurisht që jam bërë. Okej. Okay. Të dy ju e dashuroni palestrën ndër ushtrimet fizike. Ti the çohesh herët, ai me siguri ka impenjimet e veta, herë pas here mund të bëni ju palestrë bashkë, ka ndodhur keni bërë palestrë bashkë, ushtroni bashkë apo? Na ka ndodhur për shumë pak. Okay. Shumë pak pasi për shkak të impenjimeve dhe për shkak të rutinës ditore të punëve të ndryshme që kemi, nuk koordinohemi me oraret. Të dhe unë jam person i mëqesit. Jam që the bëjmë xheloze, por aty ndryva unë të ndëpreva, por çfarë do të thoje? Por me
Me mas. Me mas, me mas. Sigurisht. Ta që do e mbyllë, por ai është imi, se këtë e dim tha, kam marrë punë ti mua vet. Të falenderoj shumë që ishe në program. Faleminderit shumë ty. E ndjeva që kishe pak me siklet, por ja, koha ka fluturuar dhe kemi thënë gjëra të rëndësishme, të shëndetshme dhe shumë emotive. Faleminderit. Edhe bekime për ju që keni në shtëpi. Faleminderit shumë ty për ftesën. Ishte kënaqësi.